Ne nu zici, ne nu zici, facem capsule. Hai mă, șpiet, capune, vezi zire. Cam vreau să-ți vii până ne fac, satan. A du-te mă, noi, mă, șcume, plimbat me temi tjerë. Ma të lene t'ku ke kot, për muaj. La të shkala në ina, do shmu një tërë. A të shkome barku, din barku. Po që është barku e ti danë, du një shu barku, së nëma. Po që shu barku. Skate, skate, ame, skate, ai vrut legitimat. Apu mami mi kubar kë? Ja ma red gërgoje. Makinie ti veli, ka je ide për zot. Vërtinga. Vet gërgoje. Çepa, çepa, ide ovaj po dovamo. Çepa. Ja shtu, gërgoje. Gërgoje. Vozi gavaj al nie veli. Ja shtu vaj. Çe çfarë video jam të të bëm marbu, shkoj. Çe çfarë video jam të të bëm. Ja mora kërkat se ishti për kurve si zmënen? Andi, nikta, andi. Më shkap kërkoj. A pa që i gojt? Sa a që ndyrë, a kam pa. Një a pas me cilë. A projë të të. Hej cilë. Tej gërgoj me shkap. Surga, surga, surga. Bravo, bravo. Bravo.
Bravo maestro, bravo maestro. Ma che ruolo è Google? Google. Snuke, Nico, vai. Bravo. Ma è più ma come era? Ho visto il capo. Voglio istare questo. Ciao.